mbrëmë ami të emisionit Avantaj. Jemi sot përsëri së bashku këtu në këtë emision edhe këtë shtunë për të zhvilluar emisionin e radhës. Sot tema do të jetë me vëllezërit tanë në Itali dhe ne kemi ftuar këtu në emision zotin Aleksandro Kuça, një arbresh i cili do të vijë nga Piana dei Albanesi, nga Palermo, që dihet që Palermo është qyteti i Sicilisë, i ishullit më të madh të Italisë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe Aleksandro. Mirëmbrëma juve, mirë se u gjeta. Ju po flisni një shqipe perfekte. Mund të na thoni këtë shqipe si e keni mësuar? E keni trashëguar apo e keni mësuar diku në shkollë? Jo, unë kam e mësuar në shtëpi. Ishte gjuha e parë që kam mësuar. Pra e keni mësuar nga familja? Po, në familje, edhe në me miktë, me shoqerinë, duke luar me tjerë fëmijë, do më thëndi, ka kënë gjuha jonë, e parë. Pastaj, unë kam kënë në Shqipëri për 6 muaj, për studime, se kam për Erasmus Mundus, duke studuar për qështjen qame, kur kam jetuar në Bolonja, më nërse në Bolonjës. Dhe, do më thëndi, për ditësova arbreshin, do më thëndi, gjuhën dhe ditë flasë edhe Shqipën e sotme, do më thëmë. Po. Qishë ka pak ndryshime me Shqipën e vjetër, me arbreshin, do më thëmë. Sigurisht, ka pak ndryshime, sepse gjuha që ju flisni në Itali është gjuha e parë e pa ndryshuar në përkohra. është gjuha që ju e keni marrë dhe e keni konservuar ashtu si që ajo ka qënë para 500 vjetëve, ose më shpejt kur ju keni vajtur. Dhe pikërisht jemi në momentin kur ne duam të pyesim për historikun e familjes tuaj, që kur familja juaj ndodhet në Itali, si ka emigruar dhe nga që vënd ka emigruar aty në Itali? Familja jime, do më thënë, ka jetuar gjithmonë këtu në Itali. Të parët, 500 vjetë, më para, do më thënë, kam jardur nga Shqipëria, pa të jetët. Jemi dokë, do më thënë, denominacione origjine e kontrolata, na e dimir nga vijim. Nga dialekti e gjuhë Shqipe, edhe nga fjalët, me ndohet se ne pa tjetër do vijim nga jugu i Shqipërisë, edhe nga pjesa që ishte të Arbanitrave edhe në Greqi, po pa tjetër ishte nga jugu. Unë kam bjëmbrin Kuça, Kuça ka edhe në veri, po me ndohet se ka mundësi të jemi edhe nga të vijim nga gjithë Kuçirat nga Vlora, nga Kuçi i Vlorës, me ndohet. Pas ta janë të to janë hipotese që kemi. Po, dhe nuk kemi domethënë në dokumentar. Në DNA-n tuaj, ju jeni në Piana dei Albanesi në Palermo, apo jo? Dhe keni një trashëgimi kulturore aty që e mbani dhe e ruani dhe e konservoni prej disa shekush, njëkohësisht edhe duke marrë shkas dhe nga emisionet tjera që kemi patur, edhe ju aty keni, edhe pse ju është dashur të parve tuaj të shpërngulin aty, përsëri kanë ardhë dhe kanë gjetur aty po njerëz të njëjtit llojit, të njëjtit që flisnin të njëjtën gjuhë. Por ne na vjen mirë në fakt që ju e keni trashëguar dhe flisni ende shqipen në mënyrën që e kanë folur të parët tuaj që juve ju e kanë lënë trashëgimi. Diçka më tepër nëse mund të na thoni në lidhje me këtë trashëgimi që ju keni pas në familja, në lidhje me gjyshrit tuaj, me prindrit tuaj që ju kanë mësuar të traditë. Patjetër, tata, do më thënë, gjithmonë kish kujdes për gjuhën. Për shembul, kur na do thome thika, fëmijat do thënë sika, e më bëjo, është thika, me thë, do më thënë, të flisje më mirë se sa mëndë, të mos bujim gabimet e të folurit. Unë besoj se kanë burë shumë prindrat e me, edhe prindrat të tjerve të fëmijat të namsojnë mirë, të kënë kujdes për fëmijat të kënë flasin mirë, të kënë kujdes të gluha. Për shembër, në e thomi gluha, gjuha, do më thënë. Po, gluha. Besoj se familja ka burë shumë. Pastaj ka burë shumë kisha. Për shembër, kur ne shkojim, ne e quajim dutrina, do më thënë, shkolla e të krishterve, sa të mësojim të bujim prima komunione, do më thënë, të bujim gjithë sakramentet krishterore, neve ka në mësuar lutjet, ne thomi parkalesi, lutjet arbrisht. Kemi pasur priftra, zotra që kanë shpenduar gjithë gjahën e tire
të bujen, të mësojnë fëmijat të flisin shqip, arbërisht, të mos humbjen në fjalë të vjetra. Për shembull, unë shumë fjalë të vjetra i di sepse i mësova edhe në kishë. Ka bërë shumë kisha të mësojnë. Tani që shumë nuk shkojnë më në kishë, ose edhe kisha nuk kam ata priftra që ruajtën gjuhën, tani ka problem gjuha jonë. Shumë fëmijë nuk e flasin me gabime, do më thënë ishë një kohë shumë e vështira për në arbreshtë, për gjuhën jonë. Po shkolla ku ju të amësoni këtë gjuhë shqipe, ose programet të paktën për të amësuar gjuhën shqipe, a keni aty? Po, kemi. Unë kujtoj, kur unë kam tjerë një vogël, që shkoja në shkollë, mësuesja më vuj një gjobë, ishë një kintë lire, do më thënë që doherë në flisim arbërisht, sepse ishtë normal për ne fëmijë, në atë kohë, të flisim të gjithë flisim arbërisht. Po zonja, mësuesja, ne e qojim zonja, mësuesja, ajo donte se na kishë flisim italiano, italisht. E do më thënë që doherë ne flisim arbërisht, duhet të pagojim një gjobë. Tani problemi, do më thënë, ndryshoj, fare, totalisht, sepse tani fëmija nuk flasin më shumë arbërisht. E tani janë filluan programe në shkollë, sa të mësojnë arbëreshin, sa të ndihmojnë fëmija, sa të mos e harrojnë, e të flasin sa më shpejt. Po, në djenin tuaj, aty në zonën ku juve banoni, Piana dhe Albanezi, ju rrethoni vetëm me shqiptar apo ka edhe banor të kombësive të tjera? Brenda qytetit, domethënë. Po, po. Brenda qytetit. Brenda Horës së tuaj. Brenda Horës, po. Shumica jemi të gjithë arbëresh. Arbëresh, po. Qind arbëresh, po. Ka edhe shumë italian, për shembull, unë kam në familje kam kushërira që martuan me italian. Po. Me një italian. Por italiane me ko, do më thënë, mësonet të flasin arbërisht. Dhe pas 20 vjetë, nuk e kupton më se nuk ishtë arbërisht, se i fletë mirë arbërishtin e fletë perfekt. Po, sepse... Do më thënë, a i fletë arbërisht 100% arbërisht edhe a i. Kur njeriu fillon të flasin gjuhën, buhet arbërisht. Po, në fakt... Edhe arbëreshtë që kanë lindur në Hora, janë arbëreshtë 100%, po që flasën italisht. Në fakt, është natyrshme. Është natyrshme, sepse në fund të fundit, ata mund të jenë italian, po para se të ishin italian, duhet kënë qënë edhe ata njësoj si ju, pavarësisht se mund të jenë asimiluar edhe mund të kënë humbur më për para gjuhën, por ja që geni është edhe të mësuarit shpejt i gjuhës kanë ndikuar, pra edhe në atë koshiencën e tyre, në atë njohurinë e tyre të brëndshme që e kanë pasur trashëgimi. Por, një pyetje tjetër që do të bëja unë, aty në zonën tuaj, a ka grek aty, a ka qytetar grek apo banor grek që kanë ardhë dhe që flasin greqisht? Ka po një që ka një dyqan që poshet gjyra kishje, do më thënë shet ikona... Gjyra dhe kishës, po a i mund jetë një person nuk... Jo, unë thash për komunitet, a ka komunitet që fletë greqisht? Nuk ka. Pra, juve vërtet mund të keni ardhë në Greqia ose në jugu i Shqipëris, në zona që e të thotë Greqia ose në jugu i Shqipëris, por ama vetën tuaj e dini për Arvanit dhe Shqiptar dhe nuk keni lidhje pra me atë që sot që e të Greqia, apo jo? Jo, na lidhje kemi po lidhje me fejnë, të më të në feja jo, në rriti, sepse ne jemi katolikra, jemi për posh papës. Katolik, po rritin e kemi si aji Bizantino. Po, ortodoks. Për shembul, se kam në Shqipërje, ortodoksa, do më dhenë. Po rritin. Për shembul, edhe në patrin, ne bujim shu se bujim ortodoksa, kemi pashkëtë, me vetë të kuqe, gjithë rritin, parkalesit lutje, ti kemi ashtu si ortodoksa, do më dhenë. Për o po rritin, sepse ne jemi përpoq papës, jemi katolikra. Me grekrat kemi, lutjet edhe meshën të ditë më të veçanta, për shembul për pashkët e bujim edhe në Greqi, ose për disa funksione më të veçanta. Pra në kemi 20%
O 15% nga fjalët tona janë greke. Ishte vërteta kjo. Sepse kur erdhëm, ndoshta, Arvanitrat ka qenë shumë kohë që kanë jetuar bashkë me grekët. E do më sënde morin në fjallë e morin, ishtë normal. Si edhe, ndoshta kanë ardhur edhe grekë, kur kanë ardhur edhe arbreshtë. Po. Zënë 500 vjetë për përra. Ndoshta ka qenë peron një pakice shumë me madhe. Po, historia në mëson që në atë kohë nuk ka pasur fare grekë. Me gjithë atë, kjo është diçka tjetër, ne na intereson të dim, do më dhënë, më shumë rreth kulturës tuaj aty, rreth këngëve që ju këndoni kur mblidheni bashkë tek pjana, tek sheshi i shqiptarve aty, tek pjana dhe albanezi, rreth traditës si keni kostumografia, a thot diçka kjo për juve, si i keni kostumet, a këngët, tregimet tuaja? Të thonë po një gjë, flamuri jenë ishtë flamuri shqiptarë, atë kemë si flamur. Kur janë festat për bashkë, ne mblojëm qytetin me flamuri shqiptarë, ku do. Edhe për festat më të madha, që aji ishë flamurina, nuk kemi ndjenje greke, jo. Asë për fenë, do më thënë, po ne jemi luhajon në shqiptare, shqipja, do më thënë, kemi një këngat, janë kënga shqipe, ose arbrishti këndojim, nuk kemi kënga greke populore. Jo, nuk kemi asë një lidhje me greket, me kulturin greke. Ju, mbani më ndonjë prej këngve, ndonjë prej këngëve që këndoni aty, a e mbani mend ndonjë prej këngëve apo për momentin si kujtohet diçka? Unë? Po. Të këndoj? Po. Jo, këndoj shumë keq. Jo. Këndoj shumë keq. Jo. Mirë, nuk është problemi aty, po është ideja të paktën me vjersh, duke e kënduar, po duke e recituar. Për shembull, një strofë për shembull, çfarë thot një këngë? Për shembull, mund ta recitoj po një nga këngat më të bukura që kemi na. Po. Që është një këngë fetare, po, është fetare. Po. Por thot arbresh, thot arbresh vetë kish kujdes. Ishte për mëmën e Zotit, domethënë për shëmbrinë. Po. E thot te ku do janë, kish kujdes për arbresh. Ashtu, tani nuk më vjen mirë gjithë kënga, po ishte kjo. Ishte nëna e Shqipëris, ishte titulli i këngës. Ishte mburoni e Shqipëris. Ishte, edhe ishte për në arbreshe, ishte këngë, ishte imni, do më thënë, si këngë e flamurit, na kemi kjo këngë, që na jep, do më thënë, që në ku identifikohemi, fjallë për fjallë. Që thotë të ku do jeni të mbahë i arbreshe, të flinë arbreshe. Kjo ishte kënga. Do ju e dërgoj pastaj. Okej. Ndërkohë që për histori, çfarë dini në një tregim, do një diçka rreth historive të vjetra, të kaluara, të parëve tuaj, a keni në një histori të trashguar, në një tregim, në një diçka që juve ju ka bërë për shtypje dhe eruani si trashgimi aty? Jo, në pjana jo, për shembull, ne e humëm këtë në pjana, por të qytetet tjetër, për shembull Palacu Adriano, këtje për një për ditën e Pashkëve, jo, nuk e kujtojnë mirë që ditë, ishtë ata lutën e këndojnë e Bukura More, duke parë pjesën lindore, do më të në jetës, vuhën ashtu, duke parë kale, duke kënduar të këngë, duke parë për Shqipërinë, duke mesit duke parë për anën e Shqipërisë. Moje bukura more, që të lash edhe nuk të pash. Morea është Peloponezi sot, djetë që andej ka nikur shumë shqiptar të dëbuar në gjatë perandorisë otomane, gjatë luftrave me perandorinë otomane, dhe u dëbuan shumë shqiptar dhe të cilët gjetën strehim pra në Italit tek vlezre tyre ku ishin edhe ata më herët më përpara. Me gjitha të, juve jeni, qëfar shkolle keni mbaruar, qëfar studimesh? Në kam studuar në Universitetit të Palermos, kam marrë bachelorin në antropologi, pastaj kam bërë masterin në Bologna me marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe tani jeni në punë, në marrëdhënie pune, apo... Po, edhe punoj të një shoqate që zyrtare, që quhet BESA. BESA. BESA, po, është lidhja e bashkive të arbëresh të Sicilisë.
kartë embre dhe lindi kjo shoqate sa të ruajnë, sa të studiojnë. Edhe situata e sotme e erbreshbet dhe të gjenden zgjidhjet çapun mund ta bëhet sa të mos humbim këtë identitet. Domethënë ashtu domethënë programa në shkollë, për shembull për fëmijët, libra, publikime, botime e sa e gjithë gjëra që mund ta bëhen sa të për këtë punë, të mos humbim identitetin. Po. Dhe si përfundim, juve keni ju është një fat, domethënë që keni dhe kishën aty e cila nuk është asimiluar dhe ju madje përkundrazi ju ka mbledhur dhe ju ka bërë bashk për të vazhduar studimin e gjuhës apo mësimin e gjuhës shqipe, gjuhës të trashëguar të etërve tuaj. Por a ka ndonjë përpjekje nga bashkësia juaj aty për t'i kërkuar ministrisë tuaj të arsimit në Itali ndonjë program të veçantë për përparimin dhe mësimin e gjuhës shqipe edhe të fëmijëve të brezave të rinj që po dalin tashi aty? Po, e kemi në një ligje që po në mbron që ligja që vëhet 4-2, ka të kinë të tjetë e dy, që lindi po të na lejon në arbresh sa të kemi edhe në shkollë programat tonat, të flasim edhe gjuhën jonë edhe në bashki, për shembull për aktet zyrtare, të jenë edhe përkthyer në gjuhë arbreshe. Do të të drejtat i kemi të gjitha të drejtat. Shumë mirë. Shteti Alian na ka dhënë gjithë të drejtat që ne kemi nevojë, po tani jemi na që do punojmë. Do forcojmë kjo situatë e do prapë të zhvillohet prapë në të mendjet e prindravet rëndësia e gjuhës, sepse janë prindrat që tani fillojnë të mos i flasit më. Lënë shkollën, po problemi më i madh janë prindrat. Eshe do më thënë ka humbur prestigjo. Kupton që do më thënë prestigjo, do më thënë vler. Po. Tani po ishtë kjo tendencë. Tendencë shumë e keqe, që nëse kjo tendencë vazhdonë, ne një tjetër dy breza na e humbjim gjuhën, e humbjim identitetin. Po tani ishtë koha të bëjmë në gjë shumë e rëndësishme. Po, është vërtet, është shumë e rëndësishme, sepse... Kemi dhëmë edhe nga shteti shqiptar, po. Sepse ne kemi nevojë për institutin, për institute, të ku edhe fëmijët mund të shkojnë të studiojnë edhe të ndihemi edhe na pjesë të një shteti, jo shtu komunitet të lënë në mesër Sicilisë. Po, nga të ndihemi na pjesë një shteti i madhë, që në mbronë edhe të bujëm shumë binjakzime, për shembul fëmijët tanë të shkojnë në Shqipëri, shqiptarët të shkojnë në këtu, sa të kuptojnë mirë, sepse një arbresh nëse nuk shkojnë në Shqipëri, nuk e kuptojnë që do më thënë Shqipëria. Tho të abe, Shqipëria, po unë jam italian. Po kur arbresh e shkon në Shqipëri, kur lexon për shembull çat do të thënë pankarta shkruar arbërisht me gluhën jonë ose në televizion ti kupton se ne nuk jemi shtu, jemi se nuk jemi vetëm, se kemi një shtet prapa. E kemi miliona vëllezër që janë si ne, që jetojnë, që flasin si ne, nuk jemi shtu si ishulla. Pra, ju i bëni një apel për ndihmë edhe shtetit shqiptar. Do të ishte mirë, thonë ju, që shteti shqiptar të kishte një vëmendje ndaj jush për të krijuar disa lehtësira për sa i përket programeve arsimore dhe programeve të tjera ndihmëse në zhvillimin e gjuhës dhe kulturës apo jo. Shumë shkëmbim, mendoj. Të organizoj këto. Po. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Ndërkohë që diçka tjetër që duat ju pyes Aleksandër, juve aty ndjeni krenar që keni një trashëgimi të tillë siç keni trashëgimin arbreshe apo ka ndonjë lloj ndrojtje nga dikush si që ndron fakti në këtë drejtim? Kur kanë ardhur, kur ka qenë ndeshja Italia me Shqipërinë, po ne
gjithë arbresht shkuam me tifozerin Kuqezi, do më thënë. Ishim gjithë tja, gjithë me tifozerin Kuqezi, gjithë shkuam në stadium, i pritëm shumë. Tani, nëse unë mendoj, në thëmë i mishtë pula-pula, do më thënë, na vjen emocionohemi sa mendojim, kur e rëdhën gjithë shqiptarë këtu. Gjithë kemi kjenë, gjithë me Shqipërinë. Gjithë pa të jetë, jemi krenarë, shumë krenarë, jemi shqiptarë, shumë krenarë të jemi të veçantë. Ne nuk thomi se jemi më të mirë se italianë, jo, nuk e thomë se jam më mirë. Po unë jam shqiptarë, unë jam i veçantë, jam, nuk, kemi një partikularitet, një veçantëri e madhe, shumë, një pasuri që nuk ka vlerë. Do të më thënë ka një vlerë e pasosme, e pa fundë, një vlerë inkomensurabile, thomë italishtë, sepse ishë një pasuri që kemi po na, nuk e jemi të ndryshme karierit. E rëndësishme është që nuk ka xhelozi nga qytetarët e tjerë në Itali, apo jo? Nuk ka xhelozi në këtë drejtim pse ndihesh shqiptar, apo jo? Pse ti mban një flamur shqiptar? Jo, ne kemi, jo, ata nuk kanë xhelozi, jo, kanë nuk e kuptojnë. Për shembull, kur shkon një italian e shkon në pjana të Hora, e shikon për shembull senjaletika, tabelet shkruar me dy gjuhë, për shembull, o dëgjon njerëz që flasin. Thot, ma këtu nuk jemi në Itali, ku jemi këtu? Shekh flamurët. Ato, do mësëm, disorientohen. Do mësëm, nuk e kuptojen mirë të ku ndodhen. Thot, na jemi në Itali, po si ka mundësi të jetë një flamur tjetër, të flasin një tjetër gjuhë, të jenë këto tabele, shkryuar me dy gjuhë. E ishë një gjithë që për ne, ishë një gjithë shumë e bukur. Shumë e bukur. Po, edhe për ne është një diçka shumë e mirë, sepse në fund të fundit, ne jemi vëllezër dhe ndihemi si vëllezër me të gjitha arbëreshët dhe na vjen mirë që të paktën shteti italian i ka respektuar të drejtat tuaja aty, të drejtat e vëllezërve tanë që jeni ju aty në Itali dhe jo vetëm që i ka respektuar, po dhe i ka mbështetur dhe i ka mbrojtur këto drejta ndryshe nga çka ndodh në shtetin tjetër fqinj që kemi ne me Greqin, ku identiteti shqiptar luftohet ende sot e kësaj dite në maksimum. Gjë që po i ndryshojt identiteti edhe shqiptarve që ven aktualisht për punë aty dhe atyre, i ndryshojt identiteti në diçka tjetër. Me gjitha të, nuk e di si do ta përshkruaje, do me thënë, një të ardhme të përbashkët, qëfar do të doje që të ndodhe midis shqiptarve këtu dhe shqiptarve, ose shtetasve shqiptar arbresh në Itali? Ma, e të thash, për mua ka rëndësi shumë shkolla. Po. Do më thënë, shteti shqiptar do të flasin direkt me Ministrinë e Arsimit Italian dhe të gjejnë një program sa të fillohen të puhen të shkëmbime. Edhe për shembul, që të jave pashve, të vijen 15 djem ose fumij vajza nga Shqipëria, për shembul nga Tirana, e të shkojen të jetojen të familjet tanët arbreshe. Edhe pastaj fumi arbreshe shkojen 15 dit të jetojen të shpit e fumive të shqiptarë. Unë besoj se ki do tjetë ura, do pujnë themelimet sa të kuptojim mirë kush jemi, e të kuptojim se jemi vlezër, se jemi një. Në fakt, do të ishte vërtet gjë e mirë, por duke parë që shteti shqiptar ka ato problemet e veta në një tranzicion pa fund, pasi ne kemi dalë një sistemi mbyllur dhe ende shteti jonë nuk po e merë veten nga një tranzicion i pa mbyllur akoma, duket sikur ka dhe shtete fqinë që interesojnë që ky tranzicion të zgjasi sa më shumë, por deri në përfundim të këtij tranzicioni dhe kthimin e normalitetit, a nuk do mundemi ne vetë gjë me njëri tjetrin të bëjmë këto lloj shkëmbimesh apo këto lloj ndërlidhjesh pa pritur domethënë dhe shtetin? Unë me kënaqësi do prisja fëmijët tuaj në shtëpinë time dhe fëmijët e mi do t'i dërgoja me kënaqësi tek ju për të shkëmbyer këto eksperienca. Po, për shembull, ka qenë lufta në Kosovë, kanë ardhur shumë fëmijë. E pritëm, familja arbëreshe pritën shumë fëmijë shqiptarë që nga Kosova. Ka qenë një eksperiencë shumë e madhe, shumë e rëndësishme, shumë e fortë. Unë pse them këtë, sepse unë kam qenë një nga të parët që kam ardhur në Shqipëri tani tek kohët e sotme. Edhe kam rënartur shumë djemë vajzë arbëreshe të shkojnë në Shqipëri. Thom shkoni, pastaj më thoni. Edhe kush ka shkuar, këthehet me maljetën në pluzen me shqiponjat, këthehet të gjithë fanatik për Shqipërinë, në gjithë të qmëndur.
kush vetë shkon një herë do shkon që gjithmonë do shkon në Shqipëri, sepse e kupton se ishte vende vende ti. Ose më shumë tim të shkëmbime, më shumë rritet kjo... Misia, farëtë po. Në djenin tuaj, do doja t'i kthesha edhe një në fillimi asaj çka ju dini për të kaluarën e të parve tuaj, kur ata kanë qenë para 5 shekuish në Shqipëri. Çfarë historie dini ose çfarë dini për prejardhjen tuaj? Si është ajo gjeneza juaj, domthonë për aq sa dini? Po, prejardhja jonë është përposhtë një mjekull, domethënë. Ka një mjekull që e pushtron. Sepse ne kemi, nga një anë kemi mitet që kanë ju krijuar, se ne pse kemi ardhur, kemi qenë e familjes e Skanderbeut, për shembul, se kemi qenë fiznikre me të pasur. Kjo ishte, kjo që thot miti. Pastaj janë teorit të tjetër që thonë se nuk ka qenë vërtet shtu, se ne ishim njerëz si që të jikim, se nuk kishim vërtet pasuri në Shqipëri, se kemi qenë të varfër, se emigrantra që jikin tani, do më të nështu, e kemi ardhur këtu, për një jetë me mirë, për si emigrantet e sotme, njësoj, po, do më të nështu. Po, nga të qëfar... Pastaj një kapet që ndo. Po, faktikisht... Me të ishte... Po... Faktikisht, studimet historike dhe me ajsa kemi studuar dhe kemi parë tregojnë që në Itali, shqiptarët, edhe ata që kanë vajtur në kohën e Skënderbeut, edhe ata kanë gjetur aty po të tjerë njerëz si ata, që flisnin të njëjtën gjuhë. Pra, aty kanë qenë gjendur në atë vend prej shumë e shumë shekujsh, prej mijëra vjetësh. Madje edhe përpara perandorisë së Romës kanë qenë shqiptarët aty ose të parët e tyre, ose arbrit, ose si mund të quesh ndryshe etruskët. Aty janë ja pigët, janë etruskët, janë mesapët, janë sardët, janë shumë fise të ndryshme që kanë pasur të njëjtën rënë gjuhësore dhe që kanë folur të njëjtën gjuhë dhe kanë pasur të njëjta tradita, tradita të cilat ju i trashëgoni sot, apo jo? Po të jetër kanë kjenë, shqiptarën kanë ardhur edhe shekuj më para. Në Itali, pa tjetër, po edhe në Palermo kemi, na kemi gjurma e shqiptarve që kanë ardhur. Dhe, pa tjetër të i veriu të Italis ka kjenë plot me shqiptarë, veriu të Italis. Po pse ata nuk arritin sa të bëhishën një komunitet, pse u asimiluan ka këshpejt? Kjo është pyetja. Ndo është ta në erbresh, kemi ardhur si komunitet, ne kemi ardhur grupet të mdenjë nga Shqipëria, që ndoshta kemi pasur lidhje edhe më para të shkojmë në Itali. Do më thënë ata familje që kanë ardhur, kanë kënë në lidhje edhe në Shqipëri, kanë ardhur për bashkë këto, pastaj kanë zgjedhur vendet, kanë gjetur vendet që edhe ishën qytetet të vjetra të lënë të praktisura. Edhe kanë filluar të bëjnë një qytet ata me rregullat e tyre dhe pastaj ata ju burin si një shtet. Një shtet, qytet shtet, do më thënë shto. Edhe për këtë kemi vazhduar me identitetin. Edhe identiteti ka qenë rindërtuar prapë. Sepse ata ishën ndoshta nuk ishën në qytetarë. Pastaj kur kanë ardhur ju burin qytetarë të këto qytet që ata krijuan, ata vetë i krijuan. Po pra qytetet që ju gëzoni sot i kanë ndërtuar po të parët tuaj nga zerua, nga zgjia. Pra jeni trashëgimtarë të qyteteve që... Të braktisur të gorrom të shkataruar. Që nuk kanë pasur njerëz, kanë qenë nga zero, po domethënë këto ka qenë themeluar nga zero. Kjo tregon qartë që aty gjeneza dhe fillimet e qytetërimit kanë qenë po nga njerëz të cilët kanë mund të quhen paraardhësit tuaj ose të afërm të paraardhësve tuaj, apo jo. Dhe trashëgimia gjuhësore që ju ende trashëgoni tregon qartë për një ekzistencë të kombit alban aty, të kombit arbër, prej shumë e shumë shekuish edhe përpara kohës së Skënderbeut. Kështu që edhe ne ndihemi krenar në një farë mënyrë për këtë gjë dhe ndihemi edhe më afër me popullin italian, ndihemi edhe më të vëllazëruar me ju dhe me gjithë popullin italian, pasi Italia në përgjithësi ka qenë një shtet popullit të cilit i ka mirëpritur shqiptarët si rrallë shtetet e tjera.
dhe jo rastësisht kanë gjitur edhe në Itali shqiptare, sepse kanë vajtur tek njerëzit e të njëjtit gjak, apo jo? Të nuk e di, nuk di të thomë të, nuk janë, nuk e di të gjë. Unë dhe se këto kanë ardhur e shqiptare, kur kanë ardhur të pare shqiptare, këto në Arbresh, kanë kënë vende pa njerëzë, të braktesur, të shkataruar, nuk ka kënë me tjerë njerëzë këto, ishën po ata. Jo, e kam... Edhe kisha... të rrëpur nuk ishën shqiptare, ishën në italianë. Mm-hmm. Mirë, kjo, dhe, nuk dua t'ju mërzis me historitë më të thella, sepse ju ndoshta disa gjëra... Shumë më shumë, po, unë nuk jam... I dini si përfaqësisht, po e kuptoj. Ma shpjegua dhe para intervistës që me historinë nuk jeni shumë, futur shumë thellë, por ne na intereson aspekti shoqëror. Shumë më të forcë në mua. Po, pra, po, ne do kemi mundësin, kemi pasur rast, kemi folur edhe me shqiptarë të tjerë, me Antonio Belushin, me Ata Antonion, kemi folur edhe me shqiptarë të tjerë të cilët e din, dhe do flasim në të ardhmen edhe me të tjerë arbresh të cilët e din historinë edhe më thellësi. Por, në këtë rast, së bashku, ne po bizedojmë, po bëjmë një bashkëbizedim të thjesht me ajsa ju dini dhe për të shuar dhe një kureshtje edhe të qytetarëve dhe të shqiptarëve të tjerë që na ndjekin këtu nga ana tjetër e Adriatikut, pra në Shqipërinë e sotme. Pra bëhet fjalë për këtë traditë që ju e flisni këtë gjuhë, këtë shqipe njësoj si ne të tjerët që jemi këtu dhe e kemi studiuar, jo vetëm që nuk kemi pasur gjuhë tjetër për të ngatruar, po edhe në për shkolla, në për gjitha studimet që kemi bërë, ka qenë e njëta gjuhë pa u ngatruar me gjuhë tjera. Ndërkoj që ju është dashur të mësoni edhe gjuhën e shtetit ku jeni, por ndoshta edhe gjuhë të tjera paralele, si që janë tashi në Shqipëri që duhet të mësosh dhe anglisht, duhet të mësosh dhe në një gjuhë tjetër. Kështë ju, përveç tyre... Po, përveç tyre, ju është dashur të farkëtoni edhe gjuhën e nënës, ta qoni mëtej dhe ta mbroni atë si një gjuhë që e keni të lindur. Por në fakt, është e vërtet që gjaku nuk bëhet ujë dhe nuk mundet njeri të mohoj gjuhën e tij sado që të përpiqet dikush tjetër, sepse është pikërisht gjuha dhe tradita ajo që e përbën një individ që të quhet një qenie njerëzore, apo jo? Po, po. Për shembull, kur na e shikojem kombëtare shqiptare, edhe ka i muzako, si quhet. Po. Ne kemi plot me mbjembre Musaqo. Musaqa ishte një kam mbjembre më të zakonshme në Arbreshme, në Vizarbeshme. Po kur i shikojnë të bluza, i shikojnë të thome, i shiko ka vijë. Me shë, ishte një gjë shumë emocionale, vërtet. Po mbjembrat të tjerë në Itali që ju keni aty në Piana de Albanezi, ose në Horën e Arbreshme, ose në të tjera vënden në Kalabri, apo në Itarinë e Veriut, çfarë mbiemrash ju kanë bërë përshtypje më shumë që janë, që ngjajnë me mbiemrat e shqiptarëve? E thashtë, Musaqja pa tjetër, pas taj kemi Peta. Kemi Peta, kemi Kaliva. Kaliva, po. Stas, Kaliva, po. Pas taj kemi, disa janë më shumë nga pjesa greke e sotme. Janë Skiro, Stasi, Qefali. Po. Belushi? Belushi jo, ne nuk kemi të fshatë jenë, po janë në Kalabri ka plot. Janë Kalabri, po. A, ju po flisni për zonën tuaj, në fakt, po. Po, jo, të fisi jenë, jo, të qyteta jonë, jo, nuk kemi. Po, edhe mbiemri Skirosh, mbiemri i përhapur, dhe aji që është shumë i dëgjuar, ne kemi parasysh edhe nga filmat italian, që ka, janë përdoru shumë dhe në për filma këto emra dhe këto mbiemra, të cilët ju ende i keni drashguara për lashtësis. Me gjitha të, inderuar Alessandro, unë do doja, ose do doja t'ju lija ju të flisni diçka normale, diçka që ju doni t'a shprehni, do më thënë, në përmbyllje të kësa interviste, ose në vazhdimësi të saj si ta keni ju për qef. Qfar do doni të shprehni tjetër në këtë intervist, në këtë bashkëbizedim? Po, unë... Besoj se ne kemi nevoj të njihemi njëri tjetër. Se kur shkojmë në Shqipëri, për shembul e ledzojmë
Mos humbesh është një lugë me ujë, për shembull. Kam lexuar të një reklam, nuk e kujtoj një perfekt shto. Po. Po janë këto mëna, një sort, domethënë. Po na kemi fatin i keq se nuk e shkruaj jemi. Domethënë, për shembull, në restorant na nuk kemi shkruar krah pulje, nuk kemi shkruar vere zez, vere kuqe, vere bardhë. Ne kemi shkruar italisht. Kish një gabim i madh. Sepse kur na shkojmë në restorant, e lexojm krah pulje, kofsh pulje, për shembull. Ne domethënë çmendemi, sepse ne nuk jemi mësuar të mendojmë si një gjuhë zyrtare. Ose si një gjuhë që mund këtë të një shtetë një rëndësi. Për ne ishtë gjuha e përdiqme, ishtë gjuha e fumijuri, e kur ishtë në fumijë. Po qëfar i pengon? Se... Qëfar i pengon si, bashkë patriotët? Qëfar i pengon bashkë patriotët tuaj që janë pronar të atyre restoranteve ta shkruajnë edhe në Shqip? A i pengon diçka? Pa apo... Një punë që do të bëjmë, të shkine edhe Shqip. Shumë, për ne edhe për turistat, kur shkojnë turistrat, e shikojnë shkruar ashtu, thonë, vërtet jemi të një vend i veçantë, vërtet. Është e vërtet. Për shembull, kur shkojmë me makinën e shikojnë një fëmijë me bluzën shkruar Albania, për shembull, to janë gjëra që... E këto duhet shkëmbime, duhet frekuenza po, të këto gjëra, se nuk mund... A keni mall, a keni dëshirë që të vini prapë në Shqipëri? A keni në një dëshirë që të vini prapë, të vizitoni këtu? Unë shkojnë që do vitë, shkojnë një ose dy herë në vitë, kam shkojnë në Shqipëri. Vini për shpesh. Mua pushimet ose mendimin ishë në Shqipëri, nuk kam vendet të tjetër ku të shkojnë. Për mua ishë Shqipëria ishë vende... Po, është e vërtet, se edhe statistikat... Tregojnë që nga Italia vinë shumë pushues, po me sa duket ata pushues janë njerëzit tanë, janë arbreshët që vinë këtu dhe janë vlezrit tanë që vinë të njifjen më shumë me vendin e tyre. E sa bukur kur për shembull edhe në doganë, si i thome se me arbresh në bujën, janë shumë edhe policia, gjithë janë... Na presin shumë mirë, vërtet, të dyqanën, njerëzit, gjithë shqiptarit, na duan shumë. E ne i duam shumë. Me qënë se na përmëndët të gjuën qame, qëfar dini për qamërin? Qëfar një orish keni për të zonë? Nuk mund të them se këtu në Itali nuk dihet shumë për të qështje. Edhe në qytet, edhe Ardesh nuk din shumë. Unë kam shkuar në Shqipëri dhe doja të buja një test tjetër. Pastaj po shikoja në muret, mos harroni qamërin të dua, këto gjire, sa qatë që farisht kjo qamërin? Edhe fillovat, edhe si pastaj takova një qam që më flisë si flisja unë, të thash, unë duhet të bunë tezin me qam. Sepse nëse ndoshta, ne nuk kishim i kur, ndoshta kishim kënë viran, kushet dhe, ndoshta viran kushirin tanët. Sepse ne kemi, gluha ishë njësoj, pastaj ishë njësoj gluha. Dhe ka shumë mundësi të jemi ne të vijim nga lugin e qamërisë. Dhe ndoshta kanë klënë vrarë vlezërit, kushirin, kushet dhe. Ndoshta unë nuk kisha, të paretin nuk kishen ikur, ndoshta kanë kishen në vrarë, kushet dhe. E to janë gjira që duke të zbulohen, të flitet për to gjira. Se nuk mënd të mbahen fshahur. Edhe unë nuk di si do shvillohet kjo pun, po pa të edhe puna e rëndësishme ishte të dehet. Të zbulohen, të gjëra, e njerës e të i din, të i studiojnë, të i ledojnë, të din që fari u ndodhë, të ka jo rejon. Në fakt, këtu hy në punë edhe shkolla, edhe gjuha shqipe që duhet të kultivuar dhe duhet mësuar aty të fëmijët për të mësuar edhe të shkruajnë, edhe të ledzojnë shqip, por edhe të ledzojnë do një roman, do një liber, do një diçka informuse rreth historisë, sepse historia është plot të vërteta të mëdha që nuk janë deklaruar akoma. Historia është fshehur, ka thuajse dy shekuj që është transformuar, nuk është fshehur, është thënë krejt ndryshe nga çfarë është realiteti dhe ju jeni dëshmitar të asaj që e shikoni vetë tash se si kjo histori është deformuar dhe po e shikoni me sy tuaj, po e dëgjoni me veshët tuaj të vërtetat e historisë, po e ndjeni dhe e shikoni se gjërat nuk janë ashtu si që janë mësuar për këto 100 vjetë të fundit në për libra, po janë kretë ndryshe, apo jo. Kështu që është shumë rëndësishme që edhe në përshkolla të mësohet gjuha Shqipe dhe ju të keni mundësi të ledzoni edhe ndo një libër Shqipo, edhe ndo një
dhe për shkencore në gjuhën shqipe. Megjithatë, në Itali ka dhe shumë albanolog. A jeni ju kurioz t'i lexoni këta albanolog? A keni studiuar, a keni lexuar në një Patën e mirë të kam me pashqytetarë, një nga më të mirët për mua, e për jo për mua vetëm, por më besoj se janë se skenca nuk ka tifozëri. Domethënë për një skencatar, nuk ka nuk ka nevojë për fan ose jo, por unë mendoj se ne kemi fatin e mirë të kemi profesor Mateo Mandala, që është një nga besoj një nga studiuset më serje dhe më të mirë që ka që kemi në botë për punën e albanologjisë. Mendoj shtu. Edhe profesor Mateo është nga zona juaj? Po, është nga ishte nga qytetin nga pjana e albanese. Ndoshta na prezantoni që ta kemi dhe atë në një emision të ardhshëm që të flasim pak dhe për historinë sepse është diçka shumë interesante. Niveli do bëhet shumë më i lartë e bizatimit nga pamja, nga pikpamja e historisë për shembull të gjithë. Jo, ne vendosëm sot të bisedonim me një qytetar të zakonshëm, me një qytetar të thjeshtë të Italisë që është arbresh, është shqiptar, është vllai jon, për të ditur dijet normale se deri ku shkojnë njohuritë normale të një qytetari të zakonshëm, një qytetari të thjeshtë, por që është me zëmër shqiptare, me një zëmër të madhe që e do gjakun e tij, e do vendlindjen e tij, e do të kaluarën e tij dhe nuk pranon të transformohet në diçka tjetër sepse është e kaluar aty është ajo gjë e shënd që ka brenda vetes, është besimi që ruan. Megjithatë, identitet, po, identitet. Megjithatë, ju kërkoj ndjesë se ju doni të shprehni diçka dhe unë pa dashje ju ndërhyra, por mund ta shprehni tani atë që doni të thoshni për O, ju falenderoj shumë për mundësin që po më datë sa të flisë atë sot të shpegoj ato. Sepse unë besoj se duhet shqiptarit të shkojnë në pjanat, të në njohjen, të lidhe me gjithmonë më shumë. Këtë do thonë, edhe ne të shkojnë sa më shumë në Shqipëri. Po, kjoj, edhe unë gjej rastin që... Të mos harrojnë kur kush jemi, për shembull, të imsojnë fëmijëve të flasin, po. Arbrisht ose shkëtë. Se nuk ka kuptim. Këto prindra që nuk i flasin janë po ca ignorante të mdenjë, shumë ignorante. Nuk din që farë dëmë po bëjën, që farë likë në të bu një gjuhë për shumë. Ti e se jeton në Itali, po mësoja gjuhë në Shqipë, pëse? Qa bu? Qaj kushtoja? Po bra. Që ka? Qa likë më të bu një fëmi? Po më mirë më të bu, se një gjuhë më shumë, thëshën romanet të vjetë të lashtë se ishë një shpirt më shumë, një gjuhë më shumë. Pikërisht mëson shumë gjëra që nuk i shpjegon dot. Madje me gjuhën shqipe ju e shikoni që gjuha shqipe të bën të kuptosh dhe gjëra të cilat nuk i kupton në gjuhë të tjera, apo jo. Të shpjegon fenomene fakte që nuk i shpjegon dot në gjuhë të tjera. Është e vërtet kjo apo jo? Është e vërtet se gjithë gjuhët, edhe siciliane ka shprehje që nuk mund të themi as italisht as arbërisht. Çdo gjuhë ka një pasuri e vet, që ishte me një vlerë pa fund. Ndërkoj që gjej rastin, jo vetëm të për gjitha ata që na ndjekin, për gjithë shqiptarët që na ndjekin përmes këtij emisioni, ta kenë në agjendën e tyre edhe Piana dei Albanesi ose sheshin e shqiptarëve në Sicili ose në Palermo, pasi ju jeni vetëm 24 kilometra nga Palermo, apo jo nga kryeqyteti, jeni shumë afër. Kështu që gjej rastin që të gjithë ata që kanë mundësi të bëjnë një udhtim turistik, pse jo të zgjedhin edhe Palermon dhe arbreshet aty për të vizituar dhe për të ndjekur në afër dhe për të parë më shumë se çfarë njerëzish kemi aty dhe për të kuptuar pse jemi kaq të afërt me italianët, sidomos dhe jemi kaq të lidhur me ta. Ndërkohë që unë doja të falenderoja, nuk e di, nëse keni në i diçka tjetër për të shtuar me kënaqësi, do t'ju lejoja ta thoshnit, por me që jemi edhe në mbyllje të këtij emisioni, ndaj po ju jap edhe një herë fjalën dhe pastaj ta mbyllim. Unë thom, e janë, e na vizitoni, e janë e na gjeni, se do të kuptoni edhe ju sa jemi afër, si popull, si gjak, se nuk ka në bot si shqiptarë kur takohen,
kur do në botë, unë kam takua shqiptar për shembul në Zvecera, ku jetë edhe kam, që unë nuk besoj se tjerë popuj, kur tjerë shteta si e tjerë popuve, kur ta kohen, janë shumë shtu të kënaqë, shumë të afer, si shqiptarë, kur ta kohen jashtë a Shqipërisë. Dhe besoj se kjo është një pasuri e madhe që nuk duhet të humbet. Edhe në Arbresh do marrim pjesë të kjo kënaqësi. Po, edhe unë ju falenderoj për këtë vullnet që kini në aspektin e kombëtarisë, në këtë drejtim, pasi ju jeni vetvetja, në fund fundit nuk keni qenë ndonjëherë në rrymën e asimilimit, siç mund të ketë qenë edhe shumë shqiptarë të tjerë që dashje pa dashje janë asimiluar, ndoshta ashtu siç tha dhe ju, kisha ka bërë punën e saj që i ka mbledhur njerëzit dhe i ka mësuar gjuhën shqipe dhe ndoshta kjo traditë vazhdon përsëri, ndoshta edhe shteti shqiptar bën më shumë ndërhyrje për të futur programe arsimore për të mësuar shqiptarët, për të mësuar arbreshët aty, fëmijët, brezat e rinj, për të mësuar gjuhën dhe të tjera gjëra që ata i kanë nevojë aty. Kështu që Aleksandro, më lejo të falenderoj për këtë intervistë që ishe këtu me ne dhe t'ju uroj të gjithë ju dhe bashkë qytetarëve tuaj aty ku jeni respekt dhe të fala nga ana jonë dhe të kaloni sa më mirë. Gjithashtu do të mirëpresim edhe shqiptarët e tjerë apo arbëreshët e tjerë që janë aty për të diskutuar këtu dhe për treguar ndoshta edhe histori që ata mund t'i dinë. Edhe unë do ju falenderoj juve, edhe gjithë mikë që kam në Shqipëri edhe në Kosovë edhe në Maqedoni, që gjithmonë kanë më bërë sa të kuptoj mirë, edhe ata kanë më ndihmuar shumë të kuptoj mirë që do më thënë të jesh shqiptar. Dhe edhe një mikë që kam nga Gjirokastra, po shumë ngushtë që kam më mësuar shumë gjëra edhe për Shqipërin, edhe unë do të falenderoj gjithë, do jap të falat gjithë mikëve e mikëve që kam në Shqipëri. Edhe ne ju falenderoj. Më falë, po e ka shumë që nuk flasë Shqipë, do më thënë, sot me do kam pak, do kem bërë pak gabime duke folë. Jo, ju ishit... Po kemi kuptuam me. Ju ishit normal, ishit një Shqiptar i vërtet, nuk kishte asnjë dallim nga një Shqiptar tjetër. Dashur miq, kjo ishte intervista me zotin Aleksandro Kuça, një arbëresh i cili ndodhet në Itali, jo ndodhet, po aty është me vendlindje të vet, me gjyshë të tërgjyshur prej qindra vjetësh, nuk është i tanishëm, por ajo që juve pat vet, ai fliste shqipen njësoj si ne dhe kjo ishte një mundësi për të parë se çfarë bëhet në shtetin italian, në shtetin tonë fqinj. Me sa respekt shteti italian po i trajton njerëzit e vet dhe po i lejon pra për të vazhduar këtë trashëgimi, këtë ndjenjë kombëtare që ata kanë duke i respektuar pra të gjitha minoritetet dhe pakicat kombëtare brenda shtetit vet. Të dashur miq, që ky ishte emisioni Avantazh edhe për sot. Unë ju falenderoj që u bët pjesë e këtij emisioni dhe na ndoqët deri në këtë momente. Kështu që ju uroj një natë të këndshme dhe shikim të këndshëm të programeve në vijim. Faleminderit dhe mirupafshim në emisionin e radhës.